Zotri Refke, mirë mëngjes dhe mirë se na erdhe në studio. Mirë mëngjesi edhe mirë përshëndetje edhe për audiencën e Klan Kosovës. Faleminderit shumë që keni gjetë kohë të vini sot bashkoheni në studio me neve, me ndoa sa më shumë informacion në rreth festivalit të kulturës dhe verës, pra festari, apo quaj mirë? Festari. Festari apo festari? Festari. Festari. Është edicioni 21 me radhë dhe kogja shumë vjetë, apo jo? Po, si të themi, tash festari u rrit me, me lirinë e Kosovës edhe u bën 21 vite me shumë mundi, me shumë aktivitete, me shumë njerëz vullnetar, me shumë mbështetje nga institucionet shtetërore, me shumë mbështetje nga bizneset, dhe kështu që është një trekëndsh i mirë i bashkëpunimit të shoqërisë civile me institucionet shtetërore dhe biznesin. Shumë. Dhe kur filloi festari, ishit një situatë e traumatizume për luftës, ishte diçka që vërtet ishte një kohë vështirë dhe ne dëshironim që të bëjmë diçka që do të bjen energji pozitive në qytet. Edhe shumë e nevojshme në atë kohë. Edhe ishte shumë e duhur. Në fillim njerëzit ishin skeptik çka janë të dashur me bëu këta njerëz. Mirë po, ma vonë e kuptune dhe se cilit qytetari së orekës tash dëshiron që të jetë pjesë e festarit. Mm-hmm. Në festari ka aktivitete të ndryshme për se cilin shtres të shoqërisë, për fëmijet, për rinin, për të vjetrit, jo. Për plecët, për artin, për kulturën, për verën, për rrushin, për gjitha aktivitetet dhe të cilet i kushtohen kësaj fest. Kemi disa prej pamjeve, një pamje shumë të bukur të Suarekës këtu mbrapa meje dhe poshojmë vnesht atë poshtë. Na shpeshere themi që e përmendim Toskana e Italisë, po unë mendoj se Toskana e Kosovës është të theronde. E normal që ne jemi fësi edhe me Rauvecin dhe kështu dy treva cilat japin atë sharmin evropian të Kosovës. Këto ditë në festari kemi shumë aktivitete të ndryshme, duke fillu prej nesër, po sot janë disa aktivitete para pregaditore. Po. Dhe është një agendë e ngjeshur e aktiviteteve, për shembull në aspektin kulturor, humanitar, në aspektin ekonomik, ekspozitat të ndryshme, koncertet muzikës, teater. Aja është rëndësishme dhe karakterizon festuarin, sepse nuk ka thjesht vetëm fest të verës, por ka edhe të shumë të aktivitetet që kontribuojnë në promovimin e kulturës, të artit, të rinve, dhe punëve të shumë ta që bëjnë qytetarët për një kohë dhe shfrytëzojnë pikrisht këtë festival në kohën kur i përket pra Suharekës, sepse kjo është periudha e vjeljes së rrushit dhe me të vërtet syt janë ande dhe shfrytëzojnë se mundësi për të promovuar, apo jo? Është shumë rëndësi, sepse në festari, dhe të them një fjallë të cilin me pa thonë ma heret ishë ambasadori i Norvegjisë, zoti Jan Bratu. Ishëm në Dokufest dhe ishte krahasimi mes festarit dhe Dokufestit. Dokufestit dhe ka bënë shumë punë të madhe në arenën ndërkombëtare të afirmimit të Kosovës, po festari për mua thë është më e mirë, sepse në festari marrin pjesë fëmijët, të rit e vendit, cilët mësojnë, punojnë në mënyrë vullnetare, japin kontribut. Për shembull, të marrë në çështjen humanitare, me një festari ne kemi mbledhë mbi 70 doza gjakut, që kemi shpëtu jetë ndoshta në atë kohë. Po për çdo vit ka pas edhe tema apo qëllime ndryshe apo jo. Që është si një aktivitet. Pastaj mbi 200 fëmijë të Suarekës janë të angazhuar direkt në program, jo si shikues ata. Po dikush merr pjesë në teatr, dikush merr pjesë në punëtorinë e artit, dikush merr pjesë në koncertin, dikush me balet, kështu që mbi 200 fëmijë janë të angazhuar në program. Pastaj shoqëritë civile, muzikore, grupet, rock grupet, ato popullore, gjitha janë të angazhuar në përgatitjen për me dhënë koncertet, ekipet sportive,
por t'i nalëmi pak nështë agendës, e cila është mjaftë nxeshën dhe njësër fillon pikrisht me akcionin humanitar, me ndihmat, mbledhen e ndihmave, dhe thotë librave të vesh mbathjeve, pas taj dhurimi gjakut. Tani është ora letrare e festarit, ku do të mblidhen shkrimtarët nga viset shqiptare. Pas taj do tjetë ekspozita e profesor Bardhyl Bejtullahu, që është një artist nga Theronda, po që është me renome. Dhe ekspozita do të bëhet në muzeun e qytetit të Sarajevës. Pastaj ditën tjetër kemi revyn e rapsodëve ku Riza Blaca, ku do mlidhen rapsodët e gjitha viseve. Do të jetë edhe një shfaqje teatrale e grupit të Therondës. Do të jetë edhe shumë aktivitete rinore që do të ketë punëturi të shkollave të mesme në fushën e artit edhe në fushën e muzikës. Në ditën e ejte një ashtu kemi një koncert madhë me muzikë popullore të viseve shqiptare, ku do të marrin pjesë grupat e qytetit tonë, por edhe të këngëtarët e estradës të njohur si Shkurte Feza, këtë vit i kemi musafir special. Ajo që është karakteristike festarit që këtë dita e premte është më kulminante, ku do tjetë parada në qytet e gjitha institucioneve, klubeve sportive, shkollave, shoqërive, pastaj është ekspozita e rrushit, e verës, e mjaltit, prodhime të ndryshme bujqësore. Kështë kjo koha, kur gjitha nga rrëshdo. Kjo është një doj, dhe thëtë... Bungati për dimër. Po, që dhe të vloj qytetin nga aktivitetet. Dhe në mëramje dhe tjetë rock koncerti me grupët rukët nga Kosova. Dhe është më rëndësi të përmendet që këtë vit ne kemi edhe 20 vjetorën e bashkëpunimit me qytetin e Fellbachut nga Gjermania. Dhe do të kemi mëramje të veçanta me qytetet partnere që i ka Theronda. Për shemull kemi Lillburmin nga Shqipëria, Sarandën nga Shqipëria, por do të kemi të ftuar edhe Prishtinën edhe qytetet tjera, Tiranën, Lezhën, disa qytetet që kemi raportet mira me zvetë. Kjo është një formë që shimba një raportet edhe matë mira, apo jo? Po sigurisht, kjo është një lidhje që në shkëmbejmë ato përvojët tona kulturore dhe përvojët tona ekonomike dhe përvojët tona të komunikimit ndërkomtar. Vlen të përmendet që gjatë ta një avës dhe të mbahet kolonia artistike e piktorve, ku marrin pjesë artist nga tregat e ndryshme të botës, ka karakter botëror, jo vetëm regional. Kemë artistë të shuar nga Kina, nga Shqipëria, nga New Yorku, nga Gjermania, nga Italia, Franca, Turqia dhe vendet regionit. Pra, dikon rreth 20 artistë me vendorët, dhe të punojnë për një avdit dhe ekspozita dhe të hapet mëramin e gala mëramjes, ku është përmbyllja e festive me musafir special, në kompaninë e verës Suareka Veneri, dhe të aty është përmbyllja e ceremonisë e festarit, ku dhe të bëhet degustimi verës, dhe të me ushqime tradicionale, dhe kështu që festari është u bënë 20 vite, dhe aja është kodeshta me cekë sot që me bënë të lumë tërë mua, janë që shumë të ri, cilët kanë fillu si fmi, festari janë rritë, edhe atërën pjesë e këshilët organizativ, edhe bile bashkë emocionohen i ditë angazhimi, edhe i ditë e reja që kanë arë për i tyre, ishin mjaftë dëmethonëse dhe uksova që festari tashë ka kryu edhe vazhdimësine vetë edhe me tutje. Ne i bom 21 vite dhe uroj që ta të tjeret cilët janë duke ardhë të vazhdojnë edhe më tutje dhe kështu që festari jo vetëm për Therondën, po edhe për Kosovën është një event që e bënë më atraktiv, dhe turizmin kulturor edhe
gjitha këta. Definitivisht. Ju tha që jeni shumë të hapur dhe për qytetarët që mund të vinë të japin një ide të cilin sa më shumë freski për festarin, sepse kjo dhe ju duhet apo jo, keni një bashkëpunim shumë të mirë dhe me qytetarët një kosisht dhe me institucionet dhe si arrini me mbaj këto raporte, këto lidhe ka qëtë. Ju them të drejten edhe masi e kemi kriju në agendin maheret festarit, ka ndodhë që edhe mas e kemi fiksu gjonat, që kanë arë ide të ndryshme, qytetarëve kemi dëshirë të bëjmë këtë, kemi dëshirë të bëjmë këtë aktivitet, edhe kemi qenë të hapur, edhe pse nështë edhe kostat edhe gjitha këtu janë rritë, mirë po kur e shëhë një dëshirë të qasjes në aktivitet, dhe nuk mund të themi jo aktiviteteve dhe kështu që kjo veç e pasuron festarin dhe ma mërë mendje që këto ditë qyteti i Tiranës ka me vlu prej aktiviteteve, prej energjisë pozitive që e ka festari. Ta them vetëm një gjë që ma kanë thonë bizneset, për shembull gjatë kohës festarit, ata kanë fitime të sa fitojnë për një javë, sa fitojnë për një muaj, ata mrena javës kanë një lloj fitimi, sepse aty bëhen edhe shpenzimet e ndryshme, edhe sepse ka edhe shumë musafir të huajt që vinë ekstra për festarin. Kam one, për shembull, dikon rreth 10 musafir për Gjermanisë, Zvicrës, që vinë vetëm për shef me për cilët festarin, edhe kjo do të thotë ka fillu që festari të bëhet interesant edhe për musafirët ndërkombëtar. Qysh është në syrin e tyre Tiranda, apo edhe festari, në syrin e atyre që vinë nga jashtë si vizitor, si musafir të festivaj? Po, është shumë rëndësi, të zëmë, kam pasë raste që kanë orë artistë prej Perus, prej vendet e ndryshme, prej Francës, edhe ata i kanë edhe blogjet e veta, ku kanë me qindra mija shikus dhe kur bojnë ata përshkrimin për festarin është mënyrën matë kulminante, pozitive, edhe kjo më bënë mirë sepse imazhi i Kosovës është jashtëzakonisht mirë i paraqitur në këto shkrimet e tyre që ilustrohen edhe me fotot cilat ata i marrin prej festës, po edhe me fotot cilat për shembull i marrin nga ajo pjesa se në një ditë ose dy i kushtojmë edhe levizjes turistike në për Kosovë, vendet karakteristike, për shembull si Prizreni, si galerit, muzeut, kombëtar, pastaj shpjellë e gadime, se jenë shumë vende atraktive, ku nuk është vështirë që ne mërëna një ditës të shetisë e musafirë cilët vinë. Këtë mire ka Kosova, që mund është me vizitu. Po, sepse përveç Tirandës është edhe promovimi i vlerave të Kosovës, traditave tona të mirat, mikpritjes, dhe thëtë, besoj që ata gjojnë shumë gjona që nuk i kanë vendet e tyre edhe që jenë karakteristikë vetëm të ne. Një mënyrë shumë e mirë me promovu sa më shumë vendin tonë dhe me kriju një imazh ashtu si që me të vërtet e kemi në Kosovë, sepse Kosova ka jashtë zakonir shumë nevoj të ndryshoj imazhin jashtë vendit, shumë që ju përgëzoj për punën e juj, jo njësë një vjetë, por edhe shumë e të jetoj gjithë jetën kë festival, pra Festivali Kulturës dhe Verës Festari, i cili po e gjallëron, dhe ta gjallëroj pritët edhe këto dit, ta gjallëroj qytetin e Suarekës. Falemderit shumë, unë mendoj se duhet pa tjetër të falemderit gjitha ta njerës që jenë mbrapa gjitha aktiviteteve, këshillin organizativ të festarit, vullnetarit, bizneset cilat kanë ndihmu në institucionet e shtetit cilat kanë bëhet pa mundërën për me ato mundësit e veta që kanë që festarit jetë sa ma mirë, por edhe qytetarët cilit në format e ndryshme japin kontributin, por ajo që ka duhet themë në fund është që duhet i bëjë ftesë qytetarëve të gjithë Kosovës që jeni në Tiranë këtë ditë, sepse keni me kalu mirë dhe keni me pas aktivitete të ndryshme ku e gjani vetën në sepse ka për se cilën shtres, për se cilën kategori të shoqërisë tonë, ka program
dhe thot kulturor dhe gjithkush mund ta gjej vetë. Gjatë këtyre programeve të shijohet edhe vera, edhe rakia, edhe rushi, edhe produkte tjera që i kemi në Tiranë. Një kuriozitet për Tiranën apo Suarekën është që është një qytetet më të pastërta që i kemi në Kosovë, pra janë shembull qytetarët e Suarekës se çu duhet më mbajt pastërtinë në qytet. Mundem më marr pak edhe shembull atje nëse veç e vizitojmë këtu. Them të drejtën, edhe në festarin e kemi pas si aktivitet zgjedhjen e kopshtit më të mirë, zgjedhjen e lagjes më të pastër, zgjedhjen e shtëpisë oborrit më të pastër, më të rregulluar, dhe thotë kështu që kemi futur edhe një kulturë të kësaj fushë, sepse unë mendoj sot patriotizëm është ruajtja e ambientit jetësor. Definitivisht, sepse po përballemi me kriza. Përballemi, kjo është një gjë që e dimë të gjithë mirë se çka ndodhi me pandeminë, por sot ambienti është shumë e rëndësishme. Zotri Fke, faleminderit shumë edhe njerë suksese dhe miru ta kopshim në Suare këto dit. Faleminderit, mirë se na vini, në një dit kur keni mundësi me ekipën e juaj, jeni të mirë pritër, sidomos të premten, po edhe ditëve tjera, edhe të shtunën në mbrëmje, në gala mbrëmje në Suare ka venari, jeni të mirë pritër. Shumë faleminderit. Faleminderit edhe juaj. Shohim se çfarë moti kemi sot dhe të kuptojmë se si ta organizojmë.